Mirëmbrëma në podcastin Ngjyra me Syçin. Jemi në javën e fundit të zgjedhjeve që shqiptarët do të drejtohen kutive të votimit me datën 11 maj për zgjedhjet parlamentare dhe për zgjedhur qeverinë e ardhshme. Klima politike është rritur, nxehtësia e ardhjes së verës gjithashtu ka temperatura të larta dhe në këtë situatë socialistët shkojnë për mandatin e 4 dhe opozita Shqipëria Madhështore kërkon pushtetin pas një lufte të gjatë të brendshme dhe fragmentarizimi. Në të njëjtën kohë, në këto zgjedhje janë futur dhe parti të reja, ose parti të vogla si thonë zakonisht, por janë të reja jo vetëm si parti, por edhe si mosh. Një nga këta, i cili ka mbaruar në Angli për shkenca politike në Oxford, ka qenë në Parlamentin Rinor me Transparent International, pedagog në Universitetin Luarasi, pastaj shkoi në Oxford për master dhe pas kësaj në Fondacionin Soros. Do ta kemi sonte në studio. Mirë se erdhe Endri Shabani. Mirë, faleminderit për ftesën. Endri Shabani, a ka mundësi na sqarosh pak, ju keni mbaruar në Angli për shkenca politike, keni qenë Parlamentin Rinor, keni qenë pedagog në Universitetin Luarasi dhe me Sorosin. Dhe biles për këtë ju akuzojnë, edhe si një njeri Sorosit që kjo puna Sorosit është bo si puna Soros, sa që kanë arrit kushdo që ka pikpamje liberale, quhet i Sorosit, jo ju që keni qenë fondacion, por edhe mu që nuk kam pas as lidhje në jetën time me Sorosin, më quajnë tash që marr dhe paga nga Sorosi. Mirë, po kjo është Shqipëria. Shqipëria e turmave, i themun, e turmave të Nietzsches. Shiko, ajo nuk është rastësore, dhe ka Sali Berisha. Pra këtë mitin e Sorosit. Sali I cili ka qenë vetë në marrëveshje me Sorosin. Me thënë drejtë, unë Sorosin për herë të parë kam parë nga Sali Berisha. Unë kam qenë shkolla Lidemi. Sorosi kishte hap programin atëherë në Shqipëri dhe po ndërtonte shkolla, ndërtuan 400 shkolla. Një nga këto ishte shkolla Lidemi në Tiranë, që u restauru komplet. Edhe erdhi e solli Sali Berisha, tha ky filantrop i madh etj etj. Kështu që nga Sali Berisha kemi njoftë. Ai e ka sjellë në Shqipëri, ai e ka promovu, por në 2015 u detyru të votonte reformën e drejtësi. Dhe sajoi pasaj këtë mitin Sorosit se ishte vetëm një gjë për ta justifikuar. Për të justifikuar në gradën e tij. Për të justifikuar, në gradë ishte pak më vonë, për të justifikuar reformën e drejtësisë. Sepse shkoi e votoi vetë dhe pastaj shante ka mëngjesin darkë. Kështu që kjo ishte pak a shumë, kjo ishte zanafilla e kësaj fabule Sorosit. Unë midis masterit dhe doktoraturës, pra u ktheva, kam qenë 7 muaj në Shqipëri. Dhe shkova, kam punuar atje si menaxher programi. Unë shkova ke flamuri amerikan, organizat ndërkombëtare amerikane. Pastaj këto tjerat janë Unë kam të qartë afare se këto kanë arrit deri aty sa që Sorosi ka komandu shtetin amerikan e janë budalliqe. Ajo është edhe, shiko, është dhe mentalitet. Pra, të kuptosh se si funksionon politika në Amerikë është shumë e komplikuar. Janë grupe interesi, janë struktura etj. Ai e thjeshton, është i burr aty lart, edhe ai ka gjithë fije. Fakt ky nuk ka faj se kur e bën edhe Trumpi gjatë gjithë fushatës tij që e boni Sorosin gogolin e Amerikës kur ky mori gjithë bilionerët vet pastaj dhe Sorosi krahasu me këto është një asgjë. Krahasu me Maskun për shkak. Me Maskun s'është asgjë, po këtu pastaj jemi në absurdet që ka Shqipëria e djathtë e majtë, që mendimin tim se ju jeni dhe kompetent, mendimin tim e djathtë dhe e majtë ka dhe prandaj mendoj se kjo krizë masaramjes luftës stoce, po kalim nga tema, janë zhduk dallimet midis të majtës dhe djathtës. Klasike. Dhe ai ka qenë problemi, pra qofse ke parasysh artikullin e Fukuyama, sipas u bë libër që koncepti ishte fundi i historisë. Pra koncepti i fundit të historisë ishte që tash e morën vesh, zgjidhja është rruga neoliberale, rruga e tretë, një miksim midis politikave të majta dhe të djathta, që pastaj prodhoi populizmin që ne pam vit 2016 e mbrapa e kështu me radhë. Po është interesante që ti e solle si diskutim, po e bënim edhe para se fillonte emisioni. Sepse çfarë është e majta dhe e djathta, për vetë ka ndryshuar, padyshim. Do dalë aty, po nëse me që e kape vazhdo. Jo, pse është interesante se në Shqipëri ata që praktikisht ishin konservatorë, që donin të runin pushtetin, donin të runin faktin që ishin shkolluar, që kishin një gjë për të trashëguar, ata u quajtën të majtë, në fakt ata ishin të djathtë, ishin konservatorë, pra komunistët në 90-ën kishin një gjë për të humbë.
kishin pas mundësi me u shkollu vetë, me shkollu fëmijët, kishin një gjë për ta trashëguar. Të persekutuarit donin ta zhbënin sistemin, të krijonin shanse të barabarta, të jepnin subvencione, të kështu ndihmë, për shembull kuota për shkollat, për universitetet që dhe këta të shkolloheshin, të integroheshin sistem. Këta presupozohet ishin të majt, këta u quajtën të djathët. Edhe termi në fakt demokratët janë të majt kudo. Vetëm Shqipërit demokratë janë konservatorët, më kupton? Tash se unë kisha. Edhe pastaj këta çorientohen dhe thonë, shiko se ne jemi demokratë, kështu që na duhet zoti familja. Domethënë mësojnë kapin ca gjëra kështu si. Jo, sepse unë mendoj, tash ju mund ta shjelloni më mirë, në historinë tonë, shteti shqiptar, ne nuk e kemi instalu kur të djathtën, sepse nuk kemi pas kushtet për të instaluar të djathtën në Shqipëri. Dhe mendoj pas 50 vjetë e komunizëm erdhën këto që e quhen si që ju veten të djathtë, por në fakt, po të shohim dhe historinë politike të Shqipërisë, nuk ka pas të djathtë. Edhe Ahmet Zogu me Fanolin kishin të njëjtat programe, dhe Ahmet Zogu ka pas reformën agrare, por mënyra se si të realizoheshin, njëri me reforma të shpejta, tjetri me reforma në rrugë, mo racionale, mo tradicionale, e ndryshon të këto dy. Tani sepse ju fare mirë keni studiuar në Angli, domthonë si fillon historia e djathtës që në revolucionin francez, që do ishin kishën dhe monarkinë edhe ulën edhe ulja, prandaj ata ulën ata që ulën majtas donin ta shpërbënin sistemin, shanse barabarta, kishin parimin që çdo njeri lindi barabart, pra edhe fëmia e një fermeri, një fshatari, ishte i barabart me fëmijën e mbretit. Këta djathtas donin të ruanin rendin. Thonin që shiko, se s'mund të jemi në të barabart, ne duhet ta trashëgojmë, kemi arrit sa prona, sa pasuri që duhen ti. Pastaj djatha me revolucionin industrial në Angli. Tani kjo është interesante shumë, se kjo është interesante se njerëzit njësojnë. Tash ku i kemi pas ne fal të kushte fisnike të. Se shumë interesante, shiko se njerëzit një monarkie kemi ç'a thosh. Njerëzit njësojnë feudalizmin me kapitalizmin, nuk janë e njëjta gjë. Pra kapitalizmi në fakt ishte kjo do kisha dëshirë ta zbërthejmë. Tashi feudalizmi është në thelb është pronësia mbi tokën. Pra ti ke një sistem ku dikush është pronari i kësaj toke dhe e trashëgon. Dhe të tjerët janë bujk robër që vinë dhe punojnë ke toka e këtij, marrin një pagesë që mund të jetë në këtë rast është 1/10 e produktit e tjerë, po toka është e feudalit. Falë që po të pres biles këto trashëgimtarët e belerëve e quajnë veten të djathtë, po nuk është i njëjtë koncept. Pikërisht. Më kupton? Pra këtu është keq kuptimi dhe një nga arsyet. Jo keq kuptimi, më është ignoranca thuj. Po edhe ignoranca. Është ignoranca, domethënë ose është një falsitet që kemi në vetvete, po vazhdo sepse thelbi i këtyre ishte ne kemi pas prona, pra ne kemi qenë feudal, kështu që përpasoj jemi të djathtë. Në fakt, kapitalizmi shpërbëri rendin feudal, sepse i dha mundësi bujk robëve që ta merrin tokën me qira, të rrisnin dele, ti qethnin delet, merrnin leshin, ta shisnin ndërkombëtarisht, pastaj filluan fabrikat që prodhonin trikotash, pra prodhonin veshje. Pra praktikisht kapitalizmi e shpërbëri feudalizmin. Dhe kapitalizmi në thelb kishte konkurrencën, pra kush është më i forti, biles këta shkoj bujk robi, filloi u kriju shtresa e borgjezisë, pra këtyre të pasurve, domethënë që industrialistët që bën parat, tregtarët fillon të pasuroheshin, fillon të ngrinin në klasa sociale, aristokracia fillon ta humbte peshën dhe ideja ishte konkurrojmë, moj zoti le të ecë përpara. Që praktikisht nuk ishte më me trashëgimi, ishte me merit, me punë, me konkurrencë, me risk e kështu. Kështu që po këto konfuzohen, edhe quhen të dyja të djatha. Në fakt, domethënë historikisht ata kanë qenë një konflikt të thellë me njëri tjetrin. Këtë e kam qartë, por për ta myll, ju mendoni se ka pas zhvillim të djathtas po se ne s'kem pas kapitalizëm. Pra nuk e kalum etapën kapitaliste. Ai që the ti, pra pratikisht ne kalum nga feudalizmi, shkoi luftë dhe pastaj erdhën më njëherë komunistët. Më kupton, kështu që ti nuk patëm një fazë dhe pastaj na erdhi demokracia, që është njësoj si belerët e Turqisë që i morën titujt e pronat nga Turqia dhe këto erdhën me dy gishta dhe trashëgimia komuniste morën gjithë pronat publike dhe lejuan shkatërrimin e pronës private dhe ne kemi një problem sot me Veronën, pra ku është instalimi i djathtës këtu nuk e kuptoj. Pastaj mos thym si filozofi politike e doktrinë ekonomike që kur ke parë ti zhvillim të djathtës gjatë këtyre 35 vjetëve nga forca që pretendon është e djathtë
Partia Demokratike. Edhe djatha ka kaluar disa etapa, për shembull djatha neoliberale e viteve 70, e Hayek edhe Friedmanit, që aplikun Reagan e kompani. Pikërisht, ajo përgjithësi është apliku këtu në Shqipëri. Pra, 2-3 koncepte bazë, jo për shkak të ideologjisë, por për shkak të interesit. Pra, këta erdhën në mas 90-s me idenë që duke shfrytzuar dhe faktin që njerëzit ishin mërzit me shtetin kontrollonte jetën. Shteti kontrollonte me kë të martohesh, domethënë këshillat e lagjes, domethënë kontrollon gjithçka, shkollën, jetë, gjithçka, çdo aspekt i jetës. E shfrytzuan këtë duke thënë që shiko, shteti është i keq, hajt ta shkatërrojmë. Pra ta privatizojmë, ti privatizojmë fabrika, të shesim pasurinë e përbashkët, pra pasurinë publike e tjerë, që ta privatizojmë se privati është më eficient. Çfarë rezultoi ishte që thjesht e vodhën. Nuk është se shiko, privatizimi ndodhi edhe në Danimark. Po atje e merr kompani që është më eficiente se shteti. Kurse këtu e merr ai që është ministër. Ai që është ministër nxjerr ose klani i ministrit, ose klani i politikanëve, ose klani i fortë, nxjerr kunatën, tezën. Dhe pastaj si masakrun ato prona publike, si shkatërrun denaturalizuan natyrën, Bregdetin e mos thy më gjatë edhe deri tokën. Ti shife kur e shef me avion çfarë shkatërrimi është bot tokës. Domethënë dhe pikërisht këto njerëz që kanë sjellë këto pasoja duan të vinë prapë në pushtet. Kjo është domethënë e llatarshme. Për mos fol pastaj për çka kanë ndodhur këtu me vrasje, me luftë civile. Dhe këtu kthehemi prapë ke feudalizmi. Ai ka mentalitetin që ajo është familja që është pronare e Shqipërisë. Pra, Berishët, si familje, jo vetëm Saliu. Ata e konsiderojnë vetëm familje që qeverisë Shqipërinë. Pra ai dhe në opozit është feudal, domethënë kjo është toka ime. E njëjti mentalitet është i shtrirë dhe në zona. Për shembull, ti ke në Shkodër ke feudal në Shkodrës, në Velipoj ke feudal në Velipojës, në Shijak feudal në Shijakut. Pra ke gjithmonë një njeri që kontrollon territorin. Prandaj dhe kemi përfunduar në këtë sundim klanor, ne nuk kemi kriju alasht shtetin modern të së drejtës dhe është parapolitik. Është parapolitik. Pra, dhe nëse Rama ka dështuar në një gjë, ka qenë pikërisht kjo. Pra, në modernizimin e shtetit, sepse kur them Rama se kishte pritshmëri për Ramën, jo se për shembull, kjo këtu faji direkt është i Berishës, se në 1990 e kishte gjithë shanse, i kishte të gjitha shanse. Partia Demokratike ka qenë partia me më shumë intelektual që mund kemi pas në 34 vjet. U mblodhën gjithë intelektual, njerëz që donin ndryshim, edhe ai eliminoi një nga një pam. Megjithatë ishin intelektual të ardhur nga komunizmi. Domethënë kur thoni për Salion që ai e quajt në veten feudal se ka pronat e dim dhe pronat e çunit ti, e vazhdon edhe sot. Vajzat e gjithë dihen dhe ai nuk e ka këtë vetëm pronë, ai e ka këtë si koncept dhe si mendim politik. Ai është bayraktar si natyrë. Prandaj dhe nuk shlo pushtetin, prandaj dhe unë habite me këto njerëz që thonë. Edhe partin do me trashëgu prapë. Po do të trashëgoj. O ajo parti o mbyllet, o varroset, ose do të trashëgoj një nga dyja. Dhe trashëgimi i asaj partie do ta rrudhi dhe më keq parti. Problemi nuk më vjen keq për Partinë Demokratike, më vjen keq se Shqipëria nuk do të ketë një opozit. Tha mbraj dhe ky regjim, dhe kjo qeveri që është sot në mandatin e 4, që sipas pollëve duket që do ta marrë, pikërisht se ka një Berish përballë. Në anën tjetër vën pikpyetje të madhe pluralizmin dhe zhvillimin e demokracisë në Shqipëri. E para unë nuk mendoj që asnjë parti do i kalojë 7 mandatet. Unë besoj që Rama nuk i merr 7 mandate, mund të marrë deri në 70. Kjo është njëra pjesë. E dyta, Berisha nuk është vetmja shpresë për të pas opozitë në këtë vend. Për hir të vërtetës, Berisha është vetmja shpresë për mos me pas opozitë në këtë vend. Pra nëse do me vra opozitën, mjafton të vendosësh Berishën në krye. Dhe ajo po ndodh. Dhe kjo ka ndodhur. Tani nuk po themi që ndoshta Rama e ka inkuraju këtë gjë, por Rama e ka shfrytzuar maksimalisht këtë gjë. Pra duke pas Berishën përballë, Rama s'ka nevojë as të reformohet, as të reflektojë, as të përgjigjet. Politikë është kjo. Jo domosdoshmërisht, sepse shiko, ki parasysh një lider, një kryeministër e ka llogarinë me popullin, nuk e ka llogarinë me kryetarin e opozitës. Padyshim, po opozita. Pra kjo nuk e bën Ramën pa faj, pse s'ka bërë gjëra që ja ka premtuar votuesët vet. Jam dakord, po ama në anën tjetër, që duhet të jetë opozita, siç thot Ronald Reagan, nuk ka qeveri të keqe. Nuk ka qeveri të mirë, po ka popull dobët që nuk i kërkon llogari qeverisë. Pra në këtë rast kemi një opozitë të dobët ose një opozitë që është e komprometuar vetë. Dhe tash ky është një vend i vogël, ne i dim të gjitha.
Dhe këtu kemi të bëjmë pasaj me një popull që ndahen dhe zihen me njëri tjetër akoma që do ta shtjellojmë dhe këtë komunist dhe antikomunist mas 35 vjetësh. Dhe kush? Ata që kanë qenë komunist, duke filluar që me Sali Berishën, modeli tipik i komunistit konservator dhe tashpër, dhe ata që ka pas për rreth që dihet tashmë kanë qenë spion sigurimit të shtetit. Unë kam studiu për arsye të studimeve të mia, kam studiu dhe situatën në gjithë bllokun lindor. Për shembull, kam qenë në Lituani, kam qenë në këto vendet balltike. Dhe po ta shohësh, komunisti më i keq është ai që bën si antikomunist. Ja thot Aveli. Te këta quheshin në Lituani quhen komunist me blu xhinse. Se në 90-ën veshën blu xhinse dhe hoqën ato pardesyt edhe fillon edhe bënin si modern. Kurse këtu në fakt dolin gjithë me pardesyt bardha. Edhe po të gazoj një që trego Gim Rada, Dor Keko kishte marrë një pardesyt gjatë deri në fund këmbëve, edhe i thot Gim Rada i thot Dori thot pas ke marrë nxitim gabimisht pardesyn e Saliut. Kështu që nëse po ju thot diçka që Rama nuk merr 70. Le ta supozojmë që nuk merr 70. Nuk e dim se pollët tregojnë në fakt asnjë poll nuk e jep mbi 50%. Mbi 50%, jam dakord. Në qoftë se Rama do të kishte nevojë për votat e nismës Shqipëria bëhet për të krijuar qeverinë, a do t'i bashkoheshit? Jo. Jo. Ramës jo. Sepse unë mendoj që ky vend ka nevojë për qarkullim elitash dhe qarkullimi elitave fillon nga parlamenti. Pra fillon nga ata që janë koka e rrjetit Merimangës, që është Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta. Unë besoj që nëse jemi në këto kushte, ka disa opsione, ka disa skenar. Ajo që nuk do ndodhi është që ne, paktën unë, po jam i bindur dhe kolegët e tjerë që do jenë deputet si pjesë e koalicionit, nuk bashkojmë votat me këta të tre. Po ndërkohë, brenda parlamentit mund të ketë rebelim brendshëm, si brenda PS-s, si brenda PD-s, mund të ketë rebelim, mund të ketë një rol të faktorit ndërkombëtar për të krijuar një qeveri aty brenda parlamentit. Pra, një grupim i ri që i formon numrat, largon këta të tre dhe jep frymarrje parlamentit, por edhe Shqipërisë. Ky është një skenar që unë do ta dëshiroja dhe nuk e përjashtojmë dot. Opsioni tjetër është që këta bëhen bashkë. Pra Rama Berisha bëhen bashkë për hir të integrimit evropian etj. Formojnë një qeveri me bazë të gjerë. Kjo prodhon në mënyrë urgjente nevojën për një opozitë aty brenda, sepse i bie që vendi ngelet pa opozitë. Për komisionet timore, për një opozitë që çon projekt ligje, që i monitoron, që i ekspozon. Kështu që edhe këtu roli jon bëhet i domosdoshëm. E treta, mund të ndodhë që Rama blen disa deputet, dhe unë nuk do ta përjashtoja për shembull, keni parasysh që unë nuk e di a jeni vegetarian apo bleni mish, po unë mishin kam 10 vjet e blek e njëjti dyqan. Edhe Rama deputetë i blek e njëjti dyqan që është LSI-a. LSI-a ka një 20 vjet që shet mish. Ka 4 deputetë do t'i ketë garantuar ke lista e PD-s. Kush do skandalizohet nëse këto të 4 do t'i blej Rama? Skandalizohet një këtë vend? Do jetë në një gjë që ka ndodhur. Ndodh sistematikisht. Po ndodha ka ndodhur në 40 vjet të rradhës. 17-21 ishte pikërisht LSI-a ajo që ndryshoi pushtetin. Po ndodh tani në Këshill Bashkiak. Pra, LSI-a ka 20 vjet që i merr votat me PD-n dhe ja çon PS-s, i merr PS-n ja çon PD-s. Kështu që mund ndodhi edhe kjo. Prap këtu do lind nevoja për një opozitë që shkon përtej Berishës, i cili kësaj radhe do ja fali me durët e veta 4 mandate Edi Ramës. Kështu të gjitha këto janë opsione. Një opsion tjetër është që vendi shkon zgjedhje parakoshme, edhe në tetor të kemi zgjedhje të reja. Unë nuk besoj që kjo do ndodhi, por edhe ky është një variant. Po nëse realizohet ky 71 që Rama të formojë qeverinë, qoftë me disa numra të tjera, jo. Sipas polleve ju keni 6.7%. Që për kthyer mandate është e vështirë të japësh një numër sakt për shkak shpërndarjes votave. Në bindjen time, me aq se lexoj unë terrenin, ne jemi diku ke të paktën 10%. 10%. Pra një në 10 shqiptarë që do të votojnë, unë jam i bindur që do votojnë për koalicion. Po sa i përkthen vota këto nuk mund të japë sepse do të jetë shpërndar vota dhe vetë sistemi zgjedhor është i tillë që ajo është paktën 4 mandate në Tiranë dhe pastaj besoj mund të shkojnë ndoshta 6 mandate. Po, ju merrni 4, ai sheja i thon do marri 3, po thonë 7, domethënë e bëjmë ndryshe analizën. Tirana ka 37 mandate. Po.
Unë nuk mendoj që PD-ja merr më shumë se 13. Unë nuk mendoj që PS-ja merr më shumë se 17. Shkoj 30. Ngelen 7 mandate për të shpërndarë me forcat e reja. Unë besoj që koalicioni jonë, që është koalicion i 3 partive dhe një grupimi të 4 të rinj, për shkak të gravitetit që ka, për shkak se si e shoh dhe frymën nëpër takime, në rrjete sociale, mendoj marrin numrin më të lartë të deputetëve brenda kuadrit të trinjve. Kështu që nga këta 7 mandate unë nuk do habitesha, nuk do surprizohesha që nismat i marrit 4. Po le të themi që ju do të merrni 7 mandate. Shehe do të marri 4. Po thoja 7 do të bëheni bashkë. Janë të paktën 7 për forcat e reja. Se je me numrat që do të keni, nuk do të jeni në gjendje as bllokoni as ndryshoni. Jo, bllokojmë nëse nëse ai sformon qeverinë, e bllokojmë që shkojmë të, se i vë këmbën ke dera dhe ai se kur formoj qeverinë, them, nëse ai është ta thënë. Është ta thënë. Ashtu. Tash a do të bëheni bashkë ju paktën për të hyrë si pyk në parlament, për kriju një klim të ri. Në anën tjetër, janë 2 nga këto politikanë të ri që unë pavarësisht se me qorin mos mbledh as jo si ideologji, si mendim politik dhe aty ku qëndron ai, por kam respekt sepse ka një profil të vetin dhe i qëndron atij profili. Beson, është çështje e tij. Por edhe ju që keni një mendim politik, po ti shohësh gjithë të tjerët me shehaj, me llapa që keni ju. Më duken njësoj si politikanët e vjetër, demagog, do ta bëj Shqipërinë, ky llapa se ç'thonte një ditë do të përmeshkuj, do t'i sterilizojmë, nuk e di se domthon budalliqe të tilla dhe vërtet mirë do ta bëjmë. Se edhe këto thonë do ta bëjmë. Edhe Berisha thotë do ta bëj, bile sa i thotë madhështore. Tash a ka mos vit paktën ju që keni mendim politik. Çfarë do të bëni ndryshe se është kollajt thush do ta bëj dhe është gjë tjetër kur merr pushtetin. Dhe unë e kuptoj premtimet elektorale, propagandën elektorale, i kuptoj, por nuk shoh një thelb, këtë gjitha partitë politike nuk shoh një esencë se si do ta ndryshojmë dhe përpos mendimit dhe programit që do ta kesh besueshëm, duhet të kesh edhe një vullnet shumë të madh. Okej, marrim me radhë. E para, unë Adriatikun e njoh që student. Adriatiku është ndrymtar dhe është njëri pasionant dhe nuk është rastësi që njerëzit e duan edhe mbështesin dhe është popullor. Po njerëz që mbështesin dhe Berishën, mbështesin dhe Ramën, mbështesin Kaku, çdo ka mbështetës. Edhe ti ke mbështetës. Çdo figurë popullor, çdo figurë politike është përfaqësues i popullit vet ose i asaj pjesë të shoqërisë. Kështu që për sa kohë ne garojmë dhe nuk janë, pra Adriatiku nuk është strehuar në një bunker, është reflektimi i shoqërisë. Pra nëse shoqëria do këtë diskurs, do ta votojë. Nëse nuk e do shoqëria dhe refuzon këtë diskurs, nuk do ta votojë. Në lidhje me Qorrin, edhe unë nuk bie dakord me disa nga qëndrimet e tij. Thënë kjo, do doja që ai të ishte në parlament. Strategjikisht ka zgjedhur një strategji ku ai është i dyti në listë. Dhe të vetmi vend që sipas projeksioneve ka të garantuar, ose jo të garantuar, por ka i shans, që është në Tiranë, ja ka lënë dikujt tjetër. Kështu që kam frikë se nuk do jetë në parlament dhe këtë debat nuk do ta kemi në parlament. Nga ana tjetër është Agron Sheha që unë nuk bie dakord me shumë nga qëndrimet që ai mban edhe në raport me administratën publike. Por gjasat janë që mund të jetë në parlament. Ai, Erald Kapri, ndoshta Barbara Doda e tjerë. Tani, me këta të rinj në parlament, unë nuk shoh asnjë arsye pse ne mos krijojmë një grup parlamentar. Sado qofshim 7, 10, 15, 12, 5, nuk ka rëndësi, po të krijojmë një grupim përballë klasës vjetër politike. Se sa do ja dalim do të varet. Unë jam përpjekje jashtëzakonisht shumë, edhe para zgjedhjeve, edhe para regjistrimit koalicioneve, dhe do ta vazhdoj këtë betejë. Do ta vazhdoj këtë përpjekje për t'i bërë bashkë, sepse pavarësisht ndryshimeve, dhe ne kemi profile të ndryshme, kemi ide të ndryshme. Në këtë moment, betejën e kemi përbashkët për të shpërbërë këtë rrjetë mirëmangës që po pengon progresin në çdo fushë të jetës. Tani, ty më shtrove një sfidë, çka keni ju ndryshe? Të paktën këtu do flas për vete. Ne kemi ndryshe e para qëndrueshmërinë. Unë kam marrë pjesë në zgjedhjen 2021 dhe ishim një nga 5 forcat reja që morën pjesë. Asnjë nga ata nuk janë sot. Se ekzistojnë.
janë shkrirë, janë shpërbër. Ne kemi qëndru. Dhe vetëm kemi qëndru, po jemi rritur. Pra kemi shku nga nga zgjedhjet e 2021 në 2023 jemi 2 fishuar në çdo lagje. Kudo që kemi garon zgjedhje jemi 2 fishuar. Fitum mandate në Këshilla Bashkiake. Kemi përfaqësim Këshilla Bashkiake. Tani jemi zgjeruar edhe me këtë koalicione më të gjerë. Pra kështu që qëndrueshmëria është një nga gjërat që i ka dëmtuar forcat e reja këtu. Se kanë provuar, janë mërzit, kanë ikë. E dyta, ne nuk kemi vetëm fjalë, ne kemi vepra. Pra jemi vetëm një grupim nga të rinjt që nuk është se thjesht dalin televizor e themi këta janë të korruptuar. Kemi bërë ca dosje, kemi shkuar në prokurori, të cilat kanë sjellë arrestimin e prerjen e fijeve të që vidhin lekë të ilaçeve, që vidhin lekë të shkollave. Këtu jam dakord dhe ju keni qenë nga të parët që keni bërë denoncimet, por në këto denoncime që keni bërë dhe ju dhe që janë realizuar, domethënë në arrestimet që janë bërë të shumë figurave, sidomos figurave që kanë qenë pushtet, sigurisht është reforma në drejtësi, që u realizu reforma në drejtësi, se po mos i që realizu reforma në drejtësi, nuk mendoj që do të ndodhte, se edhe përpara ka pas korrupsion. Biles nuk dim kur ka qenë më i madh a më i vogël, por korrupsioni tashi doli në pa, sepse po vepron drejtësia. Dhe këtu mendoj unë, Rama nuk mendoj që kontrollon drejtësinë. Në të kundërt, mu më rezulton që segmente ose individ të spakut veprojnë në favor të Sali Berishës. Unë nuk po them, unë nuk e besoj këtë, po unë nuk po them. Jo, unë e besoj këtë, po ta shohësh me kujdes, sepse dëgjoj, unë e kam përsërit shpesh. Pa dyshim çdo njeri që i ka futur dorën në xhep fondeve të shtetit, parave të shtetit, që janë për shërbimin publik, duhet të japi llogari. Por ne kemi ngjarje shumë të rënda, kemi vrasje. Po, padyshim. Sali Berisha do të ishte në Burg sot, do flinte në Burg. Jemi dakord bashkë me Fatmir Medion. Bashkë me Fatmir Medion. Jam dakord. Dhe ky tjetër pasaj gënjen shkova në Senat në një kohë që kur thotë isha në Senat që ti e di shumë mirë, Senat mund shkoj çdo njeri, ti mund shkosh takosh një senator, një kongresmen, dhe nuk e di kush janë këto, nuk është politika amerikane që përkrah Fatmir Medion, me para atje krijon takime, po deshe me $150,000 shko ha dhe drek me presidentin e Amerikës, se sa është shifra tash nuk e di. Tani, dhe këto kam para, për ta prus, Fatmir Mediu ka qenë një javë, atë javë që thojtë jam në Washington, ka qenë në New York, ku është taku me Secin. Pra, njerëzit nuk janë budallë, por le ta lejmë Fatmir Mediun se... Pra, thelbi është këtu. Nuk e kemi bërë ne reformën drejtësi. Unë po them që ne jemi në anën e drejtë historisë, pa jemi në anën atyre që kanë denoncuar. Përballë kemi ata që duhet ishin në Burg, dhe ata që një pjesë janë në Burg dhe po konkurrojnë nga Burgu. Mos harro, Ilir Meta është në Burg. Edhe ka udhë kandidaturën ke lista e PD-s. Pra, thelbi është kush është zgjedhja. Kur votuesi shkojë të votojë, do votojë këta që gjysmën e kabinetet e kanë në Burg, këta që duhet ishin në Burg, dhe këta që kanë pas guximin për të denoncuar. Tani, çfarë duam bëjmë ne? Ne duam të shkojmë parlamentin dhe ta çojmë deri në fund të punë. Pra, duke qenë jashtë parlamentit dhe ne ja kemi dalë çojmë 2 ministra në Burg, të cilët vidhin lekë të ilaçeve, mos harroni të fakt. Vdisnin njerëz. Ju keni bërë denoncimin, i ka çuar në Burg drejtësia. Por i ka çuar në Burg. Marrim rastin e Ilir Beqës. Merr rastin e Ilir Beqës. Reforma drejtësi që krijoi Spakut. Jam dakord pra. Se ju nuk arrestoni apo jo, se mos u bosi ky shehaj që thotë ti fusin Burg, kur vetë shehaj duhet bëj një transparencë për bizneset e veta. Kur vetë shehaj është ai që përflitet në gjithë korridoret e PD-s, ka dhënë pare për të hyrur si deputet kur ishte Lul Basha. Pra, gjitha këto njerëz i dinë, për shembull për ty, nuk thot njëri që ke dhënë pare. Po s'kam unë, edhe po ta thon. Po thelbi plus s'kam qenë deputet i PD-s. Tani thelbi është këtu. Unë nuk po them që i kemi çuar në Burg, po pa kallëzimin ton ai nuk do ishte sot në Burg. Pra, pa kallëzimin ton ai do ishte duke shijuar lekë të ilaçeve. Kështu që ne kemi luajtur një rol, të cilin duke shkuar në parlament do të çojmë deri në fund. Përmes komisioneve hetimore ne duam që se ti me sinqert e kemi për të diskutimet e bashkë. Burgu këtyre mos më xhapiç. Do të thënë jam plotësisht. Unë du lekë ato vëlla. Do të thënë çdo qindark që i është vjedh shqiptarëve, ti rikthehet shoqërisë. A ka mundësi mos bëjmë Burg hiç ata bëjnë jetë zakonshme? Falcone kur i hyri mafjas, nuk është problemi tha ti arrestojmë tha. Edi pra, problemi është ti marrim pasuritë. Pikërisht. Dhe t'ia rikthejmë qytetarëve. T'ia rikthejmë qytetarëve sepse kur këto hynë Burg, bëjnë 2-3 vjet Burg dhe dalin me atë fuqi financiare këto dhe nga Burgu e kanë kontrollin jashtë. Pra, dobësimi financiar i tyre,
Për lekët që kanë me krimin dhe me korrupsionin, duhet i merret dhe pastaj biles as skepsi e fut në burg se të rrojnë me taksat e qytetarëve. Po nxjerret të vit lëvizim me autobus një, punoi si njeriu i zakonshëm dhe ja ke bë dënimin atë. Ja ke bë dënimin. Më kupton? Por që të ndodhi kjo ne duhet që ta çojmë deri në fund të proces dhe në parlament unë besoj që ne do ta lëmë të rol me komisionet timore, me projekt ligje të ndryshme, të cilat synojnë rikthimin e pasurisë që është vjedh. Kështu që dua të them që ky është roli që ne kemi luajtur në këtë shoqëri, në këtë kontekst. Duke e pas reformën drejtësie aty për hir të amerikanëve, që tani ta pranojmë këtë fakt, se ka bërë as Rama as Berisha. Ata janë detyruar me një këmbë që ta votojnë. Dhe çka kam unë rast interesant që është për të studiuar në fakt, është votimi i ligjit për dekriminalizimin. Pra një 6 deputet që ishin me vepra penale, që e dinin që ky ligj do t'i nxirrte nga parlamenti, shku ngritën dorën. Pra kaq kupton ti se kush i detyron ata njerëz të votojnë. U morën për veshje, u çuan atje dhe votuan. Ata njerëz që ngritën dorën edhe kapaciteti tyre, kualiteti tyre. Jo, e din ata, e din. Shiko, e di pse e dinin se ata votuan ligjin për dekriminalizimin, në një orë më vonë ta ndorëqen. Pra e dinin ata që po votonin fundin e mandatit vet. Por i kapën për veshje dhe i çuan. Se ne e dim, tani kjo është stadi i zhvillimit të Shqipërisë. Megjithatë që partnerët tanë ndërkombëtar shpesh me kërbaç na detyrojnë bëjnë ca gjëra që popullin fatkeqësisht nuk i detyron dot qeveritarët që ta bëjnë. Megjithatë, nga eksperiencat, edhe politika amerikane, edhe ndërkombëtare, edhe në shtetet e tjera, demokracia dhe shteti i drejtës nuk eksportohet, sigurisht ndikojnë, por ka të bëjë me një ndërgjegjësim të qytetarëve ose të popullit, se nuk e di, stadi qytetarie shumë i lartë të popullit, dhe ka të bëjë me kulturën e popullit për të kundërshtuar të keqen. Unë mendoj, ndoshta e kam gabim, që ne si popull pajtohemi më shumë kollaj me të keqen. Jo me të keqen, po, shiko. Ne kemi historikisht, kemi 2-3 probleme kulturore. Edhe kjo, kjo vjen dhe për shkak se shoqëria civile, dhe ju keni qenë shoqëri civile, grupet e shoqërive civile nuk kanë luajtur ndonjë rol. Në të kundërt, shumë grupe të shoqërive civile janë përdor për të pasuruar dhe për agjendat e veta dhe pastaj janë bërë pjesë e kësaj politike e cila na ka sjellë deri këtu. Hape një temë shumë interesant. Pra, këtu jap të drejtë Ramës. Ne kemi një shoqëri civile të vdekur. Ne sa do të se edhe kjo politikë kemi sot është rezultat i këtij populli. Shiko, populli drejtohet nga elitat. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri është korruptimi i elitave. Për shembull, ti përmend shoqërinë civile. Çfarë ndodh me shoqërinë civile shqiptare? Në çdo vend tjetër, shoqëria civile vjen nga poshtë lart. Pra, njerëzit bëhen bashkë. Shoqata e peshkatarëve, ose gjuetarëve. Mblidhen bashkë, paguajnë kuota, mbledhin paratë, zgjidhin një njerëz që t'i provojë. Nëse ai ja sjell martunës e heqin vend një tjetër. Dhe kështu që është gjithkohës kjo accountability. Pra kushdo që zgjidhet në krye të shoqatës punon për jep llogari anëtarëve që paguajnë kuotat. Çfarë ndodhi në Shqipëri? Bashkimia profesionale u kthy në sindikata dhe u dha pasuri. I tha qëllimisht ajo, me idenë që t'i fuqizojmë. Çfarë bën ata? Ata që ishin në krye të sindikata. Morën kampet e punëtorëve, morën bën lekat që duheshin anëtarë aty. Se anëtari i kërkonte llogari, thoshte çfarë bëjmë me hotelin, çfarë bëjmë me pasurinë këtu, çfarë bëjmë me pasurinë atje. Atëherë dal ngadalë ne kishim vetëm elita të shoqërisë civile pa anëtar. E njëjta gjë ndodhi me shoqatat. Pra shoqata pa anëtar, shoqata vetëm me bord drejtues, të cilët merrnin fondet ndihmat që vinin nga ndërkombëtarët për të krijuar shoqërinë civile shqiptare, merrnin lekët dhe s'kishin anëtar. Dhe unë nuk njoh shoqata që jetonin me kuotat e anëtarëve. Pjesa më e madhe jetonin me lekë nga lart poshtë. Dhe po fillojnë lekët nga lart poshtë, s'ka nevojë për ata poshtë. Dhe pas patë nevojë për ata poshtë, nuk jemi më shoqëri civile. Pra nuk jemi një grup interesi që të mbrosh interesat e caktuara. Kjo vjen dhe për faktin që këtu interesat janë parapolitike, janë tribale. Pra interesat në Shqipëri artikulohen përmes fisit, nuk artikulohen përmes grupit interesit. Nuk është se taksistët janë po ndodh ajo, të dojkon e vet, po taksistët për shembull 30 vjet nuk janë mobilizuar si taksist, mësuesët si mësues, punëtorët e fabrikës si punëtor fabrike. Ajo që ka ndodhur është ne jemi farefis. Pra lidhet janë familjare, janë farefisnore dhe nuk janë
Tribal, shoqëri tribale jemi, edhe parapolitike, jam dakord. Kjo padyshim që reflektohet dhe në shoqëri civile. Kështu që nuk shpëton dot se këto riprodhojnë njëra tjetrën, nuk shpëton dot ditë kaq kollaj. Jemi në rreth vicioz. Përgjegjësia është e elitave, sepse në vende të tjera kanë qenë pedagog, kanë qenë universitetet, kanë qenë gazetarët. Ke pas këtu do të bëj një pyetje. Jam plotësisht dakord që elitat e ndërgjegjësojnë edhe popullin. Kur thoni që elitat duhet ta bëjnë këtë diën pedagogët në Shqipëria ka pedagogë. Por a ka pas elita? Dhe a ka elitë Shqipëria? Sepse edhe në 90-ën, ata që instalun këtë, unë i them demokraci, se nuk është demokraci kjo, demokraci, ata që instalun këtë demokraci, ose që morën përsi për këtë pluralizëm, ishin pikërisht shërptor të regjimit, kapi një nga një. Kapi kryetarët e partive në 90-ën, kapi kryesitë e tyre, kapi në media, nuk po hyj me përmend mon emra se i kam përmend 100 herë. Po ti ke bërë libër për këtë, ke zbërthy. Po. Tash ti. Këto e quajnë veten elita, këto kanë qenë shërptor regjimesh, duke filluar dhe me letërsinë. Se ky është, bilizon kam qejf bëj diskutim të tillë edhe për artin, edhe për kulturën. Pse ne kemi një peng ose pse kemi një peng i kësaj mas 35 vjetësh. Del partia kur ishte nuk më kërcet fare për gjuhën që përdor ai dhe t'ja haj gjallë po deshe socialistët ky të moralizoti. Po do t'ju ham gjallë. Se ne dje kishte dhënë një deklaratë sepse unë flas nga Spaçi. E para njerë që flet nga Spaçi, ti s'ke qenë kohë në Spaçi. Je familje përsekutume. Dakord. Ke 35 vjetë. Ke arrit ato, ke marrë privilegje si familje e persekutume dhe i dim gjithë kjo me kryeministrin Meksije, si të qunë në ambasade, njënën tjetër dhe shumë mirë bon. Shumë mirë bon. Tragedi për ato që në familje, me gjithë një pjesë e familjes ti ka qenë me pushtusin italiane njënën tjetër, gjitha këto për i lem. Po që është kjo gjuhë? E njeriu që pretendon që ka studiu jashtë dhe ka frymë perëndimore dhe thot jam i djathtë dhe i shërben një komunisti që ka një dhëmballa funit e komunistit në Europën Lindore, domthon si ti bashkojnë këto dhe për çfarë elitash më flet ti dhe ku janë këto elita zotëri? Në asnjë në regjimit komunist, unë mendoj në historinë tonë kemi pas një elitë, një bërtham elitë që krijoi atë shtet shqiptar dhe më në vonë nga vitet 30 deri në mbarim të luftës dhe kaq pastaj nuk e pas më elita. Ku janë elitat? Shqiptarët e regjimit komunist nuk duhet përmend emra, se është shumë e rënë. Është shumë e rëndë, nuk duhet përmend emra se fillojnë pastaj prap i kam përmend 100 herë. Kush? Shkrimtarët? Artistët? Unë nuk jam me ata që thonë ç'dukim të djegim çdo gjë. Jo, është pjesë e historisë tonë, por ta analizojmë. Ta analizojmë çka ndodh me ne, të kuptojmë çka ndodh me ne që mos na ndodhi më. Se na përsëritet historia, apo kam gabim. Jam dakord dhe ti këtë e një më mirë se unë, sepse edhe ke përjetu tranzicionin nga regjimi që kishim në këtë demokracinë neoliberale të tregut lirë. Ne jemi sistemi mbyllur. Dhe për këtë arsye këta janë akoma në krye. Se është sistemi mbyllur, pra nuk ka garë, nuk ka konkurrencë. Ai jo vetëm që është aty, po ai as nuk e meriton me qenë aty. Po jo nuk është se meriton çka ka bërë para në 90-s, nuk e meriton me çfarë bën sot. Po. Pra Skënderij Gjinushi, që është ish ministri i Partisë Punës, që është sot në krye të shkencës në Shqipëri. Njeriu që shet partinë këtë mdoshi. Pra nuk a e kuptoti dash si mund të them ti elitë intelektuale dhe drejton shkencën në Shqipëri. Shkencën. Dhe problemi i tij nuk është vetëm çka ka bërë para 90-s, është çfarë bën sot më. Pra kush është produkti i tij sot? Më kupton? Akademia e Shkencave sot që ti thosh ky ka qenë çka qenë, po të paktën po e zhvillon sektorin. Po një gjë mund të themi për Berishën, ka qenë çka qenë, po ç'a boni? Me radhë. Po ti marrësh me radhë, të gjithë është e njëjti rezultat. Pra sepse këta mbajnë njëri tjetrin. Një pjesë, dhe ne kemi diskutuar këtë gjë, një pjesë mund të kenë bëjnë sepse shantazhojnë njëri tjetrin me dosjet e sigurimit të shtetit. Një pjesë sepse ndihen kulturalisht ngjashëm, sepse nëse ti ke njëri aty që është më i avantazhuar, më i progresuar etj, ndihesh inferior. Atëherë çfarë bën? Fillojmë e eliminojmë ata që janë çik më përpara dhe qëndrojmë në një nivel mediokër se jemi rehat. Ajo fatkeqësia që i ka ndodhur Shqipërisë është që sistematikisht tu elitat janë vrarë. Janë vrarë, janë përzënë, janë persekutuar, pothuajse çdo regjim. Dhe ne kemi vujt 35 vjet emigrimin. Ti vet je largu. 35 vjet. Fatmirësisht je u riktheve prap. Unë vet hika dhe po të mos ishte për familjen, mos isha kthy më. Shumë njerëz ikin, zgjidhin ca punë veta andej, bëjnë një shkollë, një punë, krijojnë një kapital social, kulturor etj.
dhe kur tentojnë të vinë, këtu sistemi është i mbyllur. Vjen dhe edhe kur e meriton të shpërpara, do ecësh prapë me mik. Problemi është që kur po ecë me mik, ai tjetër ta di për nder. Pra ti e ke humb lirinë. E ke marrë atë që të takon për shkak të përgatitjes, po ke humb lirinë. Po pjesën më të rasa as këtë se merr, sepse njerëzit ikin jashtë humbasin lidhjet sociale. Si shoqëri jemi shoqëri konformiste. Është e mbyllur. Tani në lidhje me konformizmin, ne kemi raporte me pushtetin shumë të lartë. Domethënë, ne kemi tolerancë të jashtëzakonshme për autoritarizmin. Dhe kjo është kulturalisht ke neve, nuk është sot. Kjo është kulturore. Kjo fillon familje, në shkollë, në klasë, në lagje. Domethënë, mund bërë shumë përshtypje. Administratori i pallatit është diktator. Po. Në çdo shkallë, në një kohë që është për shërby. Por ti sigur nëse mos t'i japësh më lekët, ai ngelet pas ka se çfarë lekësh të menaxhoj më. S'tjep llogari se si menaxhon lekët, s'tjep llogari sa lek kam bledh. Ti kërkon për shembull do si punë. S'e ke zgjedh kurr administrator pallatit. Do të ai është aty, është vjen bashkë me pallatin. Më kupton? Pra, kjo tregon një gjë për shoqërinë tonë. Sepse thash, kemi një lloj tolerance. Ne e tolerojmë diktatorin, ne tolerojmë autoritarin. Toleranca, po kemi një kulturë në shtrimi si shoqëri. Tolerancë e them, pra në kuptimin që do ta thosh bukur, unë them që ne në ADN ton kemi një kulturë në shtrimi, se po ti referohemi edhe historisë, ne kemi bërë luftra ne për të drejtën. Edhe luftra që i bëjmë ne kemi bërë edhe lokale, ta thash nuk kanë qenë kushtet edhe krijimi i pavarësisë. I kemi të dyja. Domethënë, ne në historinë tonë kemi dhe nënshtrim, kemi dhe rebelim. Dhe për hir të vërtetës në çdo shoqëri kështu është. Edhe në Francë. Ja, nuk është. Ti ke studiuar në Angli dhe di ç'është boç gjak kanë ndër skocezët me anglezët dhe lumej gjaku janë ndër për të drejtën. Tani që flasim, pra në kohën moderne, unë kur isha në Paris, ata e diqnin Parisin çdo të shtunë. Po një pjesë. Më kupton, pra në çdo shoqëri ka një pjesë. Jam dakord, ka ndryshuar edhe formatin shoqëri, edhe në Amerikë diskutojnë, nuk ka më rebelime, protesta si në kohën e 60-s, 67-s, 70-s, njerëzit janë të latë sot se janë të okupuar me jetën e përditshme, ka ndryshuar mënyra jetesës, ka ndryshuar dhe aspiratat. Se çfarë është interesante. Shiko Shqipëri Kosovë. Biles Kosova e ka dhe më të freskët. Do të thënë në para 20 vitesh të rinjt rrezikonin jetën që të rrinin në Kosovë, pra që të garantonin pavarësinë e Kosovës. Sot rrezikojnë jetën me ikën nga Kosova. Në njëjta gjë me Shqipërinë. Do të thonë për Shqipërinë e kemi këtu para 100 vjetësh. Para 100 vjetësh të rinjt rrezikonin jetën për të mbrojtur pavarësinë e Shqipërisë, dhe tani rrezikojnë jetën me gomone për të ikën nga Shqipëria. Çka ka ndodhur? Ne tash s'ke nevojë për gomone, po. Por poshtë mauneve ka shumë raste që futen ke maunet, pra ka një risk aty brenda. Pse? Sepse kanë ndryshuar aspirata. Pra nëse njeriu para 100 vitesh ose në Kosovë edhe para 20 ca vitesh kishte patriotizmin më të rëndësishëm se sa progresin ekonomik, sot mirëqenia ekonomike është kthyer në prioritet. Ja, pa edhe bota sot është konceptuar ndryshe, është hap bota, ka ndryshuar bota. Valet migratore i ke kudo, nuk i ke vetëm ke ne. Domthonë nga Amerika të vinë në Europë, po ka shumë që shkojnë nga Italia, nga Greqia, ke shumë që emigrojnë në Amerikë, domthonë njerëzit jetojmë një kohë. Megjithatë kjo është iluzion. E vërteta është që lëvizjet migratore janë gjithmonë një drejtimshë. Është nga periferia drejt qendrës, nga jugu drejt veriut. Këto janë korridoret. Këto duket sikur lëvizin shumë, por në fakt edhe kur lëvizin, këta të qendrës lëvizin brenda qendrës. Pra i shkon nga i vendi i zhvilluar në një vend tjetër të zhvilluar, nuk shkon nga i vend i zhvilluar në periferi ose në vend pa kjo është e vërtetë. Dhe ky është dhe produkti i kapitalizmit. Pra kapitalizmi e rrit eficiencën kur dy njerëz janë bashkë me njëri tjetrin. Edhe kur fillojnë të përqendrohen sepse rritet eficienca, ulen kostot e transportit, e komunikimit e kështu me radhë. Mirë, po kjo mos po i kushton. Kjo lëvizje migratore që ka pru dhe ndryshime të mërshme, në dy vende, edhe në qendër edhe në periferi. Pra periferi mungojnë njerëzit, në qendër ka më shumë se ç'duhet. Ndryshime të mërshme demografike. Mos tregon një dështim edhe të kapitalizmit liberal, që duke mos zhvillu venet e varfra, do të vinë, do të kthehen këtu dhe ti shif në Londër sot 70% nuk janë të huaj. Ne po jetojmë sot fundin, për në bindjen time, fundin e kapitalizmit neoliberal. Kapitalizmi neoliberal.
Unë jam I bindur për këtë. Ne po jetojmë fundin e një cikli politik. Mos ndoshta e përdorëm keq neoliberalizmin? Kush ka qenë si puna një çekiçi se don vetë nuk jam neoliberal, kështu që unë nuk jam dakord me neoliberalizmin. Po. Dhe unë jam kritik, kështu që mund të jemi një anshëm në kritik. Por ajo nuk ka qenë rastësi, është një by design. Pra ti krijon klasë, pra atë që ishte zhvilluar në nivel vendi, u zhvilluar në nivel botror. Pra, dhe kjo solli dhe problemet e të majtës e djatha, sepse nëse e majta ishte motor të fabrikës, kur s'ke fabrika, kush janë të majtë më pas? Po. Edhe fillon gjë që ndodhi pikërisht Detroit, hoqën në industrinë e makinave, u bë Detroit, që ishte një nga qytetet më të bukura të Amerikës, u bë dhe majta për $1 metër katror. Të punëtorë që do përfaqësonte të varfrit, filloi duke u marrë me çështje sociale, duke përfaqësuar minoritetet, do të thënë, dhe krijoi një lloj zhgënjimi dhe sot ka ndodhur që konservatorët në Amerikë për shembull, si në rastin e Trumpit, pra konservatorët përfaqësojnë të varfrit, sepse ata janë shumë të zhgënjur me demokratët. Janë shumë të zhgënjur me të majtët që duhet I përfaqësojnë ata, por që në fakt janë marrë me hallet e disa grupeve minoritare, siç minorancat seksuale, të cilat ekonomikisht mund të jenë shumë mirë, por kanë probleme sociale për integrimin e tyre. Nëse kjo politika të majtë djathtë, siç thash edhe në Amerikë, është një politikë interesa lobingësh, edhe atje ka një oligarki financiare që kontrollon sot edhe Senatin edhe Kongresin, domethënë pikërisht prandaj po rishikojmë dhe punën e lobimeve. Kushtetuta e Amerikës është dizenjuar për ta pasur këtë sistem. Pra dy sfidat që kishin themeluesit e shtetit amerikan ishte që të mos na kthehet një mbret tjetër, pra mos kemi autokraci, po edhe mos kemi më shumë demokraci se ç'duhet, sepse mund ngrenë njerëzit, rebelohen, shkojnë demagog edhe fillon pastaj. Në fakt Amerika është republikë, nuk është shtet demokraci. Po Republika Republika ata I kanë qenë të inspiruar nga idetë e Respublikës Romake, e cila në vetvete ishte inspiruar nga idetë e Athinës, pra demokracisë Athinës. Si e shihni veten pas këtyre zgjedhjeve, nëse nuk do të arrini të futen në parlament, ku do të jetë Endri Çhabani? Unë aspiratën politike, për të qenë një intelektual publik, për të përpjek me dhënë vizionin tim, me luftu, për çfarë mendoj unë që është e drejtë, unë e kam bërë gjithmonë. Edhe si pedagog, edhe si aktivist i shoqërisë civile, jam antar I Këshillit Bashkiak tani dhe kam aq mundësi për të luftuar dhe për të folur aty. Kështu që do ta vazhdoj këtë betejë që kam. Po padyshim do ta ridimensionoj edhe një herë raportin me politikën, sepse nëse qytetarët, shikoj, për të vërtetës sfida që kemi ne është shumë e vështirë. Shumë e vështirë, se vjen përballë një regjimi të kalcifikuar, të betonizuar. Thënë kjo, ndoshta qytetarët mund ta refuzojnë ofertën tonë. Ndoshta ne po I ofrojmë gjë që njerëzit nuk e duan. Ose ndoshta unë personalisht po ofroj një gjë që shqiptarët nuk është puna e qytetarëve, po këtu ne jemi si sa parapolitik, se qytetarët janë në një shtet politik. Përderisa jemi parapolitik, ne jemi klanor dhe jemi se po të kishim qytetari, do të kishim ne kemi, po nuk kemi, domethënë ende është në proces. Një proces. Ka një për shembull, Tirana është një qytet modern europian. Pse jeton qytet, më duhet thotë që ke qytetaria është mendim. Jam dakord, po ka edhe ka padyshim që ka jetë kulturore në Tiranë, ka grupime mendimi në Tiranë. Padyshim, këto janë më tepër në si shkak I iniciativës lire dhe I vetë personave, nuk ka një organizim shoqëror, se tash vetë pranut që këtu shoqëria civile është e vdekur dhe në këtë drejtim desha të pyet, si njëri që keni I shoqërisë civile, çfarë duhet bëj kjo shoqëri për të forcuar shoqërinë civile? Sepse siç thatë është pikërisht shoqëria civile që të bë presion. Unë hera fundit që kam qenë në një aktivitet shoqërisë civile ishte një përvjetor dhe I bëra një pyetje që u bëra automatikisht armik me të gjithë. I thash, nëse sot do zhdukeshin gjithë shoqatat në Shqipëri, do ta vinte re njëri? Absolutisht jo. Dhe ata u mërzitën, sepse pyetja ishte me të drejtë. Po ta themon absolutisht jo, dhe po të shohë shumë nga këto që kanë qenë krye shoqatave, janë pasuruar me vila, kanë përdorur fondacionet e shoqatave dhe ky problem, ju e dini më mirë, nuk është vetëm këtu, është edhe në Amerikë, është edhe në Europë. Shoqatat, fondacionet janë vendet ku shihet lëmë me parat publike. Tani, çfarë duhet bëhet? A duhet të jenë patjetër, po si duket ka për mendimin tim duhen prej fondet nga lart poshtë. Pra, shoqatat duhet të ekzistojnë vetëm me kvotat e antarëve.
Shumë dakord. Vetëm kështu shoqata është e mirëfillt shoqat dhe keni parasysh ka një problem këtu, se ne e bëm si diskutim, ne kemi qenë pjesë shoqërisë civile dhe pastaj kaluam në politikë. Ka një dallim kryesor midis partive politike dhe shoqatave. Shoqatat kanë vetëm një interes. Pra, ti ke një shoqat të gjuetarëve, ata kanë një fokus. Nuk mund të jesh shoqata edhe gjuetarëve, edhe për barazin gjinore, edhe për rinin, edhe më kupton? Pra ti se përdoren, pra ne ndodh kjo se përdoren. Jo, po që e tillë është parti politike. Parti politike. Pra partia politike përfaqëson grupe të ndryshme shoqërore. Shoqata janë një grupim interesi që kanë një interes specifik të organizuar. Dhe këto do vinë paralelisht. Pra krijimi i grupeve të interesit në shoqëri do të sjell vetvetiu dhe krijimin e shoqatave. Për shembull, ndërtuesët e kanë krijuar shoqatën vetë, është shoqat që funksionon. Grupet kriminale e kanë krijuar atë kartelin e vet, sepse kanë ato interesat e veta që i organizojnë. Është fatkeqësi që të vetëm grupet organizuara këtu janë grupet kriminale. Pra duhet organizohen edhe sportistët, duhet organizohen edhe mjekët, edhe infermierët. Këtu padyshim më mendoj që me që prut sportin, domethënë këtu duhet të ketë investim për sportin, duhet të ketë terrene për sportin. Domethënë ka fillu pak me futbollin, po ti nuk ke pista atletike, nuk keni qenë në Angli, unë kam jetuar në Amerikë, kudo në përlagje ke fusha basketbolli, këtu fushat, unë jam të merru kur kam pa një ditë, këtu ke Petronini dy parkinge private mrena oborrit pallateve. Kur banorët e pallateve nuk kanë drejt parkojnë, tjetri e ka kthyer parking privat. Donë që këtu ai gjë që shifet për ditë, nuk po them për gjëra që nuk shifen. Po dhe është fikë dhe qytetarët nuk kanë mundësi të mbrojnë as hapësirën para pallatit vet. Çfarë do të numëronit Edi Ramës 5 gjëra të mira që ka bërë në 3 mandate? Se tash je vetëm zi, sikur nuk duket tendencioze. Shiko, Edi Rama ka një qasje që është sa pozitive dhe problematike. Edi Rama kujdeset shumë për objektin, jo për subjektin, jo për njeriu. Dhe në këtë kontekst, Edi Rama ka bërë qendrat e qyteteve, të cilat janë të rëndësishme. Janë pikë takimi, ndikojnë në këtë krenarin lokale që ti ke me qytetin. E dyta ka lyp pallatet e Tiranës, që i dha në atë kohë, Tirana ishte e zymë, sepse ne kishim arkitekturë të Bashkimit Sovjetik. Edhe ato lyre pallate i dhanë ca ngjyra, i dhanë një lloj optimizmi shoqërisë. Se dia mund shkojmë më të shumë se kaq, domethënë se sa roli i tij si urbanist dhe bojaxhi. Të tjerat pastaj i ka përkeq sepse problemi është që ti mund të ndërtosh pallate shumë të bukura, po nëse qytetarët brenda janë vetëm, se s'ka kush i çoj got ujë, nëse nuk paguajnë dot faturat, do hidhen nga pallati se s'ka çfarë të bëjnë më. Kështu dhe këtu ai është i komplet pa interesuar. Po ta shohësh të gjithë politikat e tij nuk synojnë individin, synojnë objektin. A nuk ka nerva, a kështu e ka perceptimin, unë nuk e di. Por ato që ka bërë mirë, që thash janë kryesisht punë urbanistike. Po, qytetet kanë unë isha në Pogradec, isha në Korçë, isha në Sarandë, që nuk më pëlqeu se ishte bërë Saranda, të them drejtën, katastrofë. Merë Pogradecën se është rasti tipik. Këtu edhe një sekond. Për shkak Pogradecën tani është bërë shumë e bukur shëndetore. Ka qenë me lokale, restorante, i hodhi gjithë në tokë, edhe e bërë. Okej. Tani, ajo duhej bërë, po ti nuk e pse shkakton traumë të atyre qytetarëve që aty kanë 30 vjet që kanë ndërtuar bizneset. Ajo mund të bëhet duke i bërë të dyja, duke dhënë atyre një vit kohë të transferojnë, duke krijuar një zonë tjetër ekonomike ku të gjitha gradualisht shkojnë ndërtojnë atje restorantet, lokalet e tyre, edhe ata se kanë marrë kredi, kanë marrë borxh ka etj etj, edhe ata nëse janë të lishëm dhe një pjesë e tyre e kishin legalizuar, pra ishin të lishëm, edhe ata shkojnë dhe kemi një zonë të zhvilluar ekonomike, edhe qytetari i rikthehet bregu i qenit. Endri prandaj thash, nga e thëna të bërë është shumë e vështirë. Pse? Nuk do të justifikoj Ramën, por një gjë e filluar keq me që erdhët. Unë do të isha më i pamëshirshëm se Rama. Sepse këto njerëz pa asnjë lloj të drejtë ke qenë ti, kam qenë në Tiranë, kanë qenë njerëz thirr, nuk kemi shku, kemi zonë toka publike e prona private. Unë ja shem që i luj Zotin, leti ken legalizu, leti ken bo qarde, zotëri ke hynë tokë tuj, dhe kjo është tragedia që i ka nos shqiptarve zotëri, sepse qeverit e para, Berisha, Mrapa, Nano, lanë të gjithë ta njerëz të hynë në prona publike,
sa që u bë edhe dhën kulloçin kohën e Berishës aty përballë Hotel Dajtit. Tash ti pranohet park ashtu apo pranohet me çivite era urin gjithë parkun. Një minutë. Se këtu ne folëm jo tram pikërisht shteti fort. Sepse ti zotëri folëm për qytetari. Dhe qytetaria nuk është që ti shkosh grabisësh tokat e tjerëve. Pse se bojnë qytetarët? Që kishin dhe pronat e veta, kemi pas dhe pronat tona. Jam dakord zotëri ti ke shku dhe ky pastaj një pronë të vjedhur, një pronë të grabitur, hyrë pa drejtësisht, pa ligjshmërisht, e lën për efekt vote dhe pastaj ja legalizon me çdo drejt. Me çdo drejt. Domethënë ta shpjegoj vizionin. Jo, do ta them edhe këtë. Shteti, tre kolona një shteti janë sipas Hammurabit Babilonis, prona, feja, besimi dhe ligji. Pra, ti ke shkel të drejtën elementare të pronës, zotëri. Unë tani e pash, aty ku është bërë autostrada, pse s'do ta bëjsh autostradë? Ti thu kanë investu, po edhe e kanë përdor 30 vjet, dhe kanë fitu. Po e ke pati është Kandahar është ke Asiri. Kandahar. Dhe dilshin këto, si s'do të hapshe rrugën, ai rrugat ka liru. Prit tash, do të jemi dhe i çik më se ti je sensitive, kuptojnë që është shumë sensitive. Po do ta shpjegoj, por burrat e fortë shtetit duken në vendime të forta. Atëherë, ajo që po them unë është ti mund të bësh të njëjtën gjë. Ti shembësh të gjitha ato, ta rikthesh liçenin ku ishte, por njëkohësisht ti japësh kohë atyre të transferohen. Ky shtelbi, pra ti skep se prodhon traum. Jo, traum i dha transferohen një gjatë. Njëse nuk i dha. Ende këto kanë anë nga rrethet. Dhe këtyre njerëzve, po të shkosh ti prekësh pronat atje që kanë ku i kanë, ndaç njukit, ndaç veri, këto të morin pushkën. No, Henri, ke prona është. Ilir, po flet me një njeri i cili është trashëgimtar i disa pronave që se kam pa kurrë. Pra, unë jam me origjinë nga Zallherri. Po. Dhe ti e di çka ka ndodhur në pronën në Tiranë. Po, di mos e di vetë. Kanë marrë, doon dhe shtëpinë e gjyqit se gjej mone. Më kupton? Jo më të tjera. Por nuk ka rëndësi. Thelbi asaj që po them unë, nuk është që këta do duhet shpërbly pse kanë zaptuar toka. Unë po them, ti arrin një rezultat, jepi kohë të transferohen, jepi një vizion, jepi një zgjidhje. E bëri me universitetet. Erdhi me sopat, mbylli universitetet. Pse do duhej? Për shkak universitetit Kristal. Ata ishin kioska më Endri. Më dëgjoj ta shpjegoj. Po lutem se edhe pedagog niveli arsimit u ka shku në zero. Po më lër të flas, ta them, më lër të them se ndoshta mendojmë njësoj. Hiqi administratori veri prangat që ka shit diplomat futen burg. Shtetëzoi universitetin, atashoi Universitetin e Tiranës. Pse ta kthesh atë në gërmadh? Mirë, kjo. Më kupton? Pra, synimi për shku me sopat, me rënë me sopat, pa menuar që i sekond se këtu ka ca njerëz që s'kan faj. Çfarë faj ka studenti që ka qenë ke ai universitet? 20% mund të kenë blet diplomat, 50%, 80%, 90% nga blet diplomat, 10% kanë shkuar atje sa aq kanë ditë. Aq është thënë, kanë thënë ky universitet është certifikuar, unë jam regjistruar. Jepi Universiteti i Tiranës, bëje dek të Universitetit të Tiranës. Pse do ta udhësh në tokë? E kthen në gërmadh atje. Pra, kjo mungesa e ndjeshmërisë për njerëzit e tjerë, aq më tepër për popullin tënd, unë nuk mendoj që është e domosdoshme. Pjesa e parë që ca gjëra kanë dashur më bë me sopat, duheshin bërë dhe unë do t'i kisha bërë. Dhe nëse vjen koha do t'i bëj nëse janë të domosdoshme. Por njëkohësisht ti do duhet t'i japësh njerëzve një vizion, do t'i japësh njerëzve një alternativë. Nuk mund të marrësh kënaqësi nga trauma që i shkakton popullit tënd. Kam frikë se ai merr kënaqësi nga kjo. No, Endri, unë jam këtu jam atë. Sepse pa ligjshmëria ndëshkohet me ligjshmëri. Dhe këta njerëz kanë bërë pa ligjshmëri, kanë qenë shumë koshient. Ndëshkojmë. Po, duhen ndëshku. Pra ti ke ardh, e ke ndërtu këtu këtë, e ke shfrytzuar 30 vjet dhe unë tash t'jap një shtëpi, se kam djeg Astirin. Jo, nuk thash unë t'jap një shtëpi dhe ti thu jo do këtë hapësirën që kam zaptu. Mo ku bot kjo më ende? Ku bot kjo? Nuk po them atë. Ku bot? Ne pikërisht marrëdhënia me pronën ne nuk do të na lej kurrë rehat për ndërtu shtet dhe për të pas investimet mëdha të huaja. Ti e di shumë mirë. Me që përmendë, ka 3 elementë bazë që një shtet duhet ta garantojë. Dhe kur nuk e garanton shteti, futet edhe garanton mafia. Po. E para është siguria e pronës, pra e stabilitetit të pronësisë, që ti e di që kjo është toka e lirë, kjo është toka ime, kjo është prona e këtij aty. E dyta është siguria e jetës dhe e treta është mbajtja e premtimeve, parashikimi i të ardhmes, që ti ka një lloj stabiliteti. Ne jam dakord për këtë gjë, kjo gjëja do ndodhi. Dhe këto të treja i garanton roli i shtetit. Mënyra se si sillen këta, ti nuk e ke të garantuar as pronën, se ke të garantuar as jetën dhe s'ke të garantuar as mbajtjen e premtimeve. Kështu që unë nuk besoj që këta kanë hyrë me këtë vizion. Dhe
kjo padrejtësia që na është bërë ne, padrejtësia që dikush ka ardhur si i fortë me mbështetjen e Berishës, na ka zënë tokën. Nga njerë na i erson sy dhe themi a më hudhja në tokë. Ndërkohë ai mund ta ketë fajin baba që ka zënë tokën dhe ka bërë atje hotel. Po fëmia ka një lloj përgjegjësie shteti ndaj atij fëmie. Nuk mund ta udhë fëmijën në rrugë sepse baba e këtij ka zënë sa tokë. Jo, nuk po them me udhë në rrugë. Po ç'a bëjnë këta? Këta nuk kanë fare ndjeshmëri për fëmijën. Këta nuk kanë fare ndjeshmëri për qytetarin e vet. E di çfarë bëjnë sot? Ne ishim këshill bashkiak, mbas debateve e shtyn për përzgjedhjen e ardhshme. E kam djeg Astiri ka qenë i dhënë shtëpia, por nuk pranojshin, doishin të njëjtën hapësirë. Po mimo nuk po them për atë. Të lutem shumë se këtu është e keqja që për hir pushtetit politik ne i hudhim qytetarët ose popullin, se si jemi sadin e qytetarisë, i hudhim kundër njëri tjetrit. Pikërisht pra, ne na duhet kemi dëmshuri për popullin tonë. Nga njëra anë dhe nga ana tjetër, çdo njeri që shkel ligjin do duhet përballet me shkeljen e ligjit. Jemi dakord për këtë. Aty kush ka interes publik, jo shtëpi që ka zaptu, po edhe shtëpi që mund ta ketë trashëguar. Nëse ne do të ndërtojmë një park, na do të rrugë Panamerin. Patjetër. Do bëhet park, do bëhet rrugë, ditë, të presin dritat, presin ujin edhe sepse interesi publik prevalon mbi interesin privat. Plotësisht dakord. Por këta nuk janë sjell ashtu, po diskutimi i gjatë. Tash ti nëse do të tresh një mesazh qytetarëve për ditën e zgjedhjeve, kamerën e ke aty. Atëherë, unë mendoj që në datë 11 maj ne kemi të gjithë mundësinë për të ndarë përfundimisht nga e kaluara. Dhe unë besoj që Nisma Shqipëria bëhet përfaqëson ndarjen reale nga e kaluara. Është një grup të rinj të cilët duan jo vetëm që të shkojnë në parlament për përmbyll ato betejë me klasën e vjetër politike që i kemi nis gjithë këto vite, por synojnë të hapin një derë të re që të rinj ta shohin të armën e tyre këtu, pranë shtëpisë tyre, pranë familjes tyre në vendin e vet. Këtë nuk mund ta bëjmë nëse ne mbetemi ende në dorë të klasës vjetër politike që ka sjell vendin këtu. Faleminderit Endri Çabani. Faleminderit, është hera e parë, por nuk besoj që do të jetë hera e fundit. Bisedat me ty janë kënaqësi. Edhe për mua ishte bisedë shumë interesante intelektuale. Faleminderit.